Hajra, zot bën e hajrë. Mu më duket kandidati më i mirë për Prishtinë është njeri i mirë, profesionist par excellence, rezultatet e tij në Ministrinë e Kulturës në kanë zrit këtë komunitetin artistik, edhe kjo dihet, modest, bashkëkryetar që i duhet Prishtinës, më ka ardhur pak keq që e kanë sulmu në rafshin privat, mu ka duke pandershme, ku me gjetë me pas kulturën e Prizrenit edhe në Prishtinë. Jemi tregu lokalista, edhe pse asnjoni prej Prishtinës nuk jemi, këtë kemi ardhur ose herët ose vonë në Prishtinë, që është një farë nonsensi. Nuk guxojmë, nëse synojmë me konë metropol, që ja rrehim vetit na Prishtinalit, nuk guxojmë me qenë lokalista në asnjë formë. Edhe mendoj që është kandidati më i mirë dhe vota jam e shkon për hajrën këtë vit.